Kam kënaqësin të kem në studio pra Myftar Cubin, i cili është piktor, siç e kuptuat edhe nga inserti. Mirë se erdhe Myftar në studio me mua. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Është një si tje me ju. Faleminderit. Në fakt, besoj inserti të pëlqeu, profili që kishim ndërtuar, sepse dhe unë e dëgjova me shumë mendje, sërish, edhe pse i kisha dëgjuar më parë. Ka shumë figura ke ndërtuar vetëm mbi disa gur natyral, të cilët i ke sjell në perfeksion, le të themi, figurat më të shjuara botërore dhe jo vetëm të kombit shqiptar. Ferti njëri ishte shumë i bukur, me shumë profesionalizëm ju përgëzoj. Po ta filloj thjesht nga ajo që çdo artist duhet të zgjedhë rrugën aty ku mendon se është, aty ku ai gjen veten dhe veçantinë e të ndërtuarit në art. Kjo ka qenë edhe mundësia ime, ka pëlqyer, mozaiku shumë, për monumentale ka marru Akademinë e Arteve, ndërkohë edhe masterin në Prishtinë për këtë artet monumentale e kam kryer. Në fakt, zënafilla e mozaikut ka filluar qysh herët, qysh në vitin e parë në lice artistik, pra në 68-ën, kur muajin e parë kemi bërë praktikën të artistike me gjeni, dhe aty shifsha ato artizanët që punonin me kasht, me kështu, një muaj rresht, edhe si duket, zuri vend në shpirtin tim. Zuri vend pra dëshia për të bërë mozaik. Megjithëse pata një vështërsi goxha të madhe në jetë, dhe ma tani ishte fatkesia ma madhe për mua që mas liceut me gjithë se marova me 10 diplomen për arsyet kohës të atë hershme, unë nuk shkova në Akademi të Arteve dot. Për të vijuar studimet? Për të vijuar studimet, por u gjenda në Martanesh papritmas për një kohë gjatë. Pse? Për çfarë të dënoi regjimi, se kuptoi automatikisht që ka dënuar regjimin? Edhe sot e unë nuk e kam kuptuar dot sepse, po base kam marrë çik flokë të gjata, siç i kam edhe tani që gjata e kam edhe ka qenë koha. Kur kam qenë ma e vogël dhe dëgjoja këto histori, pra të stilit të mbajtjes edhe të stilit të pamjes, ndoshta nuk më është dukur e pabesueshme, por ju nuk jeni i pari. Është i disa të i ftuar, i cili ka qenë sigurisht që është nga fusha e artit, të cilët janë dënuar pikërisht ose për flokë të gjata ose për një pal pantallone, domethënë, dhe tani që unë dëgjoj nuk e di, më duket një gjë e tmerrshme. Jo, pa diskutim. E keqja është se ne kemi qenë jo bashkohor. Pra duke pas atë regjim që nuk dua të flas për atë regjim, nuk kam ditë unë për t'ju përshtatur. Domethënë, ishim rini, ishim çuna tre. Domethënë, të bëni në vërejtje, të kërkonin që të ndryshoj modelin e flokëve. Po sigurisht, po. Dhe sërish nuk tërhiqesh? Po më na ditës kam shku me uqes 3 herë. Të berberi se më çoshin me uqes të berberi, berberi ti lutesha që domethënë më shfrutonte pak. Shkoja prapë, më ktheheshin. Po këto janë të kaluara. Pra thjesht desha të them që ka qenë një rrugë shumë e vështirë për mua. Më kujtohet ajo legjenda Ali Pasha të Pelenës që për inat shtoi rrugën me xhama të thym edhe të ecë zbathur. Pra një krahasim tillë figurativ. E kuptoj. Në figurative kam pas edhe unë një vështirësi jashtëzakonisht. Shkollën e lartë e kam vazhduar me vonesë. Atë rrugën e vështirë jo çdo kush ja del mban, duhet të jenë njerëz të fortë. Me kurajo. Dhe sa vite që ndrove në Martanesh? Martanesh kam lajt 12 vjetë. 12 vjetë. Bashkë me familjen time. Sa vjeç? Kam shku 20 vjeç. 20 vjeç. Edhe deri në 32 vjeç, pasaj u transferova në Burrel, ku u baj muzeu i Burrelit, muzeu i ri, dhe në 90-ën u hapën rrugët, u angazhova edhe unë paksa, por mendova më mirë që të rregullohesha ekonomikisht, edhe mora unë si shumica e shqiptarëve rrugën për jashtë, ne jeta 4 vjetë në Athinë, punova në profesion, por ajo dëshia për vazhdu shkollën e lartë nuk më ishte hequr nga mendja, dhe ku u ktheva, gjeta shokët dhe miqtë e hershëm,
që i falenderoj dhe sa herë kam pasur dhe misione të tjera, nuk kam nejt pa i përmend dhe pa i falenderu. Konkurova në Akademi të Arteve, mbarova, mendoj me sa ka e... Piktur apo për skulptur? Piktur monumentale. Piktur monumentale. Aty mozaiku, vitrazhi, është, ka mjavzhande, piktura morale, vizatimi, piktura kabalitit, gjithçka boshë ka aty. Pra, ata që duan studiojnë dhe të marrë një zanat, ajo është atelieri më i mirë për mua edhe sot e kësaj dite. Kur vajte, kur të quan, se nuk është se vajte me dëshirë, ishe vetëm, ishe gjaliri, apo vetëm, kishe kryuar familje? Beqar, jo, beqar, isha, pasaj marrova... Dhe 12 vite ndenjë të beqar, apo i kryove familje në atje? Jo, unë një martu shumë i ri, për të thanë që këmë lejë martu, po? Se kisha një gjuvë që dhe më thanë familja të mledhë, përveç aty në flokëve gjata që thash, apo... Edhe kur vajtë atje, pasta i preve flokët, besoja? Jo, nuk i kam pre fara asë atje. Nuk i preve asë atje, shumë gëzimtare. Por mbarova ushtrinë dhe isha nga Malësia Madhe në Burrel, jam rritur këshu, dhe më thanë, sa ki njëki tjetër, kam pasë dhanë që më kanë i muar, përshkuar në shkollë, jam njësë nga Burreli, më kanë i muar një profesor, një piktor më atjanë shumë i mirë, shumë i johur, i brezit, kaluar, tani nuk jetën ma, ka pasemi në Tahir Tahiri, që para 2 muajve hapa një ekspozit Burrel edhe në kujtim të ti, sepse galerisë artit Burrelit i kanë vu emrin Tahir Tahiraj. Hapa një ekspozit, doli mjaft mirë, u prish shumë mirë në mozaik. Edhe u martova, edhe bashortja ime... Bashorten e gjithë nga anë të ande? Jo, nga Mati, nga Burreli, nga qyteti Burrelit. Një vajzë të gratë bugur. U dashuruat, apo jo? Po sigurisht, halë imi ishe që të martohësha njerë. Pasaj plus sajt, a gjeja dhe një femër të bugur. Dhe qëdoj që edhe ajo ishe me një biografi për atë ko jëtë mirë. Ajo ishte nga zona, apo ishte dhe ajo po kështu? Jo, ishte nga qyteti Burrelit. Ishte nga Burreli, okej. Por, diçka, ishte nga prindit e saj Zokovian, si me thamë, nga Borre Mretnore, diçka një lidhje, kishin dhe nuk ishe me sytë mirë. Pak isha vetë, edhe pak bashkëshortja ime, vajtëm të dy në martanesh, unë isha të shuneri, ajo gocere, u bëm edhe dhe fmi shpetë e shpetë, por ka qenë një jetë shumë e vështirë. Martaneshi, një zonë shumë e thellë, por e mbushur plot me njerëz të mirë. Sot e kësaj dite, unë kam marrëdhënie me shumë prej atyre, me shumë nxënës që atje u kam marrë mësim. Mos harroj që... Në Martanesh, çfarë punove? 6 muaj herë, kryeva dënimin në Minjerë. Në Minjerë, po. Pastaj, kërkes mas kërkese, se nuk isha shala asë mëretin asë regjimin, që është vërteta, por... Kërkes mas kërkese, më caktuar mësus zone, që mbërloja kërit fshatrat e Martaneshi, mësus vizatimi, sigurisht. Në Peshk, kisha qenën që rria bashkë me bashkëshorten, në Len, në Krast, dhe në Valt Martaneshit, që ishte 4 rrugë me shku me kam, 72 kthesat e valit, për i keni gjuar, u kam qu një foto, nuk e di, po, e kam dëgjuar gjithmonë që nëse do duan të dënojnë dhe të të qojnë në një vënd shumë të larkët, duhet të të qojnë në Martanesh. Këshu e kam dëgjuar, por se si nuk di më te. Sigurisht, unë e kom kalu me rini. Po, e ke përbaluar me forcën e rinis, pa diskutim. Dhe e që e 4 orë në këm. 4 orë me shkua, dhe më thamë me gjithë malin. Dhe 4 orë për të ardhë. 4 orë me dhanë mësim, dhe 4 orë më këtë. E, po nuk që ka pa vënda jo shpreja, pra që... Po unë e bëja më shpreja, i bëja thesat me vrapë, malorët me vrapë. Këshu, pasaj sigurisht që e nërtova jetën, gjithësësi, pra ajo që thash që rrugës vështirë tjetës i dalin banë njerës cilët janë me vullnet, kanë forësën e shpirtit, kanë kurajo. Ka patur shumë të dënuar këshu në aso kohet të internuar në këtu loj forme thjesht për panin e tyre, jo se ishin kundra regjimit. Përgjithsisht ne ishim jabërnëgjim në Peshk Martaneshit. Në kohën tuaj po flasë, në brezin tuaj. Kishte shumë, kishte, po është edhe Burgu i Batrës, që ishe në gjitë me ne, Batra Martaneshit, me njëra Batrës, me dënuarit politikë. Si shka qenë në spashit, mas spashit, vinte Batra,
Unë asnjëherë nuk e kam konsideruar vetën të dënuar, sepse mund kanë izoluar fizikisht. Shpirtin asnjëherë nuk më kanë ndryllë dot. As ai regjim, as tani jo, unë kam punë të mia, atë çfarë kam dashur e kam arrit. Njerëzit më kanë respektuar, sidomos vendlindja ime që kam ikë shumë i vogël. Jo më njohës, nana nuk e mbaj mend se në lindje 32 vjeç e ka vdek nana, edhe baba më ka lënë po të vogël, po baba në mëmën shumë mirë, që a i ka nuhat i pari dhuntit e mija për t'ja hyrë rrugës artit. Se si të ka orientuar? Sepse ato dy vlezit edhe motaj që ishë matë mëjë se unë, unë isha pa hynë shkollë, po është garavisja ato fletorët, edhe sigurisht që situata ekonomike ka qenë shumë e randë, jo vetëm për familjen tonë, po për gjithë përgjësi që ndashin fletorët për gjusëm. Edhe unë është garavisja, sa i bjetë, ti isha unë 5 vjeç, 6 vjeç, sigurisht shaja në i shpullë, si të mos në vëdhaj që është pak maj masë se unë, se jemi gati më shatarë, kemi 4-5 vjeç diferencë. Për baba të herë, më ka bler një kuti lapsash, sovjetik kanë qenë ato, edhe kur i prefja, më thujë është maja, sepse s'kishim bris, po thujë a gjama me gjama, si punë fmish. Pa. Dhe në burrel pasaj, jam e njohë si profesorit pikturës Tahir Tahirit, që në mes pazarit nuk dija gjasë, nuk isha i përkujdesje e kushtetisë e shfarë, se vlajim ishte i mali ishte oficer, edhe shëtiste. Edhe, se kam thonë një herë motrës, po, motrë është ajo që më dha leket për tartë në Tiranë nga burreli me konkurua. Ja kam këtu një herë, për nuk e mandë menë. Edhe fitova konkursin, atë kohë vetëm liceu i Tiranës ishte, vetëm nga burreli kemi qenë 17 veta. Fitova unë bashkë me një tjetër, po merdi keqë kur marova shkollën, sepse ai vit ka qenë dhe një vit eksperimental matura jonë, që kush dilë të menotën 10, do shkonë të në institut të arteve pa konkurs. Pra, mbase, gjetën të kunë edhe një fmi, si me thanë, se adolescent isha, pa përkraje, pa forcë, dhe provincial, e kupton, me gjitha të unë gudzoja që me majtë flok të gjatë, apo një petë zi, ndorën, qafë, një shka këshu, edhe për të marrë vështjet, në goditën mua. Pra, as me konkurs, as pa konkurs. Që mos meri dhe atë vëndin, pra, është ideja, me qënë se kishe përfunduar studimet me 10. Me gjitha të, unë jam i knaqur për kaq sa kam arritur, ju i dhatë vetë shumë bukur një pjesë aty në punëve, qyshur kam qenë mësimdhënës në liceun artistik, afërsisht për 20 vjetë, jam gëzu kur kam dalë në pension me thanë të drejtën, ftova gjithë shokët e mi, këtë kolektivin e liceut, aty bënë dhe një sidasëm, si jam martuar këshun, dhe me thanë vjetëshe, vjetët sakëshe, edhe që dojnë në pension, edhe si kur u martova, u dukë si kur bënë në dasme, me gjithë se kisha gosën të rritur, djalin të rritur. Këm punu ma shumë, asë e këm dalë pension, gjithë ditë unë shkoj në studio, punoj, mundohëm të avancoj, sepse zhandri këti, kjo zhandri që punojon është shumë e vështirë, është ma vështirë se sa lozish me ngjyrat, sepse kërkon shumë mund dhe sakrifisa. Kërkon edhe perfekcion për të shfaqur t'i paret në imajin e portretit që dëshiron të kryosh. Sigurisht, portretet, unë bëj kujdes të këto që janë figura publike. Në më thanë, sish në zorët Papa Vojtila apo Bill Clinton që kanë shku në predestinacionat e veta. Por më thanë, të drejten mrapa, kom patur shumë përkraje. Kom patur përkraje. Qëfar emocion është ke përjetuar, ose qëfar fjallë është ke marë kur e kam parë punën tuaj, sigurisht, Bill Clinton, Merkel, atyre u a ke dërguar me post, u a ke dhuruar portretet? Portretin e Papa Vojtilës e kam dhuruar unë personalisht me familjen time, po e pamë një foto, e kanë quar si shtetë në përjetë. Ja, është kjo momenti, është kjo momenti? Po, kjo është. Momenti është ka qenë zëvendës ministre jashtë materi ditarqë, bashkë me zonjën Liri Berisha. Edhe papa më ka quar ato rozat, që unë i kam në studia, i kam kujtimi ka quar. E, kuftaj.
është Papa Pasadës i Papa Vojtilës. Më fasoj, ku erë i Papa Vojtila këtu, ju keni qenë shumë e vogël, besoj, edhe puthi tokën shqiptare. Nërsa për Bill Clintoni se duhet një emocion që të kryosh një figurë. Po. Lufta Kosovës nuk ishte si letë. Si pakët. Edhe Bill Clintoni vuni vetën, si me thanë. Ndikoj. Po, këm patur e rrëth shoqëror cilët më kanë ndihmuar, ka qenë jo pak ndihma. Sidomos në Mikesh. Dhe George Bush, portreti i tij. Edhe George Bush, edhe kjo është në zyrën e atit, edhe Bill Clintonit e ka në zyrën e vetë. Po. Edhe Merkelit ndërkohë, Merkel ja shohim dhe Merkel, portretin e Merkel. Ka shkruar edhe një letër. E pa besueshme në fakt për mënyrën se si e ke realizuar dhe në perfekcion, me anë të burve të cilët duhet theksuar që janë të pa lyer, pra nuk është se i ngjyrosë dhe i përshtat. Apo jo, janë në kur natural. Po, ajo ka ardhur erdhimisht. Tani jam larguar i qik nga këto portretet, se po merë me një cikl nudësh, edhe gati-gati për të mos qenë edhe realist, si me thamë, po me kalu pak në pundizëm si... Gjithmonë në koherencë me kohën, gjithmonë. Po, të thashun që në qofëse nuk e një njim, nga shteti asë njërës nuk kam prit njim, me thamë të drejten, se ekonomikisht nuk kam qenë keqë për mas, por mu më kam një mu në veçanti një Mikesha e shpisë tonë, shoqë e ngushtë me bashkëshortën time, Fiknet e Sula, jam shumë i njohës, për gjithmonë asaj, kam marrë pjesë pothuaj në çdo lloj ekspozite, përveç se ka qenë një, edhe, si më thanë, një menaxher e fortë e punëve të mia që janë shitur sigurisht në shtresat larta. Por, figurat e nudove, të kujtë i bën? Janë imaginare të tuat, apo janë foto, janë njërez real? Janë edhe real, edhe pastaj interpretoj, sigurisht. Dhe më thanë, me model, pagun, edhe... Ato ikim pasaj bërë ato punë të mija, kërën të rinjime. Modele besojse. Me modele dhe pa modele. Ka ardhë kohë tani që nuk tashin në 70-a, dhe me thani, kemi mundësit me avancu. E, kuptoj. Dhe, ku i gjenë mësë shumë, të ngurët e ku i zone janë këto? Zone e jugut, bërgdeti jugut. Bërgdetin e jugut e njofë me plambë. Dhe me thani, atë ku shkel kama një jut, kam qenë, për në e thash, janë vështërësia se nuk kam shku vetë në verë, që ndërkohë bënë dhe plajin për të Pnevgurë, po kam shku edhe në kohë dimri, që më mungonin, edhe isha i do të ruë me shku, edhe me imbleth, pasaj i seleksionoj disa herë në studia, edhe i në gjisë, i prish prap, pasaj dhe ku bënë me betoni, që nuk në vizin ma dhe flenë në hatë në studia. Kur u vetonë për të marë dhe për të grumbulluar gurët, shkon e nkas pasi e ke piketuar portretin apo ato imazhin që do kryosh me gurët apo thjesht i merë sepse di që do t'hy në pun? Ja, normal i marë një e kështu si mizetora. Pastaj i zgjedhë i përzgjedhë në studia. Dhe cilat janë ato specifikat? Duhet kesh kulmin e durimit. Po, pikërish pra, pra ne po të pyës, që qëfar, si gjenë gurët, me qëfar loj specifike, qëfar dalon të kato, me sy të lirë? Ato janë në bërgdete dhe janë me shumicë. Po, pikërish. I marrë me kovat vogla, pasaj i përzjeft, i seleksionoj në studia, në përshtatjet vizatimit, që e herë fillimisht në pano beton, i në gjisë i herë me vino vir, pasaj i herë betonin sipër, edhe dhe kur tanë, dhe kur marrin formën e vetë, dhe i vendosën korniza, sepse thot një artist i madhë shqiptarë, skulptor është ajë që vlerat e këty në punëve që ndrojnë faktin se artisti piktoron me gurë. Pra, unë piktoron me gurë. Është fare thjesht që më shumë se 2-3 nuansa nuk ka. Pra, është e barda, greja dhe zeza. Në primit ty në alternojnë ato, cilat punët nuk janë thjesht dekorative si mozaiku industrial, e kupton, por është të manë si kur të ka nejtë një model nudo dhe e vizaton. Nuk e dini se... Atëherë, të kalojnë pak sa të kjo gruaja e bukur që zgjodhe kur ishe i ri. Bërë e dy fmi, apo jo? Po, vajzën edhe djalin. Vajzën edhe kam bënë mërtanesh.
Martanesh ka lindur atje. Po po gëzova shumë. Ja kam një tamin 3 muaj se me le. Vajza apo jo? Vajza është tani 46 vjeçë. Atëherë, ne kemi një surprizë. Që ti je baba im, që ti nuk e zgjedh pensionin, por pasionin, sepse ti qohë çdo ditë dhe mbas puthjes që ti mua më bën në faqe çdo mëngjes, vazhdon edhe shkon direkt në studio, edhe pse 7 vjet. Kjo është vllai, kjo jam unë, edhe mami, që në ke dhe më thëmë për zemër, ti një njëri më i veçantë për mua, dhe të prindrit nuk i zgjedhi, për Zotin më dha fatin që unë të të kenë ty për baba, e dhe të uroj më të mirët. Faleminderit për jetën që më ke dhënë dhe për atë që bën për mua. Të pukë, I love you, baby. Shë. Kam qenë shumë i lirur. Aha. E emocionoj. Sigurisht edhe mua që. Po, i kam një temërin në qyshku ka qenë i me shoqe 3 muajshe. Lezon të i me shoqe, lezon. Ja ke vënë emrin që në barkë. Që në barkë. Esmeralda, lezon e katedralën e Parisit. Edhe me qiste kjo nuk është si Esmeralda, brunët cigane, kjo është shumë bardhoshe. Edhe jam shumë i lidhur me vajzën. Më shumë se sa me bashkëshortën. Dhe më thanë, gjithçka diskutoj me atë, e dëgjoj, nuk shtive me asë njën e asë tjetëri, sigurisht që edhe zihemi, që po të një gjoj dikush tjetë dikush prezent të në bo, këto u therën, dhe me një është të butonë edhe përqafohemi. Si gjithmonë që dashuria me vajzën dhe me babajnë. Edhe se kam pa 20 vjetë e kam nëjtë papa vajzën, ka qenë në Amerikë. Kur kam qenë në Athinë, kemi i bashkë. Keni patur mundësi që të lëvizni? Po mua shkonë të bashkëshortja ime dhe shifte, po goca ka qenë pa letra, si ka qenë, ka i kishë 96, dhe më thonë. Edhe, këshu që kohë atëherë, në desha, ta kisha gosën sigurët, më së më kapte 97, gosë 2 metra, buku, kingë e farë, ju bote. Gjithë babalarët, ashtu thonë, babalarët janë të lidhë me vajzat, po nuk besoj se do këtë në një që më kalonë për këtë... Për këtë lidhje, për këtë lidhje, për këtë lidhje që ka me gocën. Pasaj u këthyë, pas 20 ditësh, rrim bashkë, se kam 2 apartamente në një palat aty në blokë, gocë arrim me, bashkërët arrim me qunin, unë rrim me vajzën. Përzihemi nga i herë këshu, që kërcet në e rëmuj në i gja, po diskutojmë për qefa, po në i drek, në i dark, po... Familje artistës, sigurisht që s'ka se si ti ishte ndryshe, pra. Në thonë drejten kë... Sepse artisti e do atë lirin e vetë, lirin e shpirtit. Kështa dhe vjetoj nuk është se më knaj që shumë, nuk është se e prita mirë, nuk e di. Po pata një stres, nuk është e qefi malë, ti është 7 vjetë. Është gjitha i nësërë, do më thënë, është gjitha i përshkrim, që të e bëmë për figurën tuaj, është... Jo më i knaqër, nga sa kam arritur, me gjithë vështërsit që kam hasë. Po 7 vjetë, është shumë prapë, do të aprovosh edhe ti kush ka 7 vjetë, ti shala shkoj 100, po ti mësa shofë nuk plakësh. Falenderit, falenderit. Mirë, unë të doja të ambyllim të intervjis me këtë emocion ka ishtë bukur që në përshkrove për vajzën dhe sigurisht për familjen të ndë, dhe të uroj shumë suksese në... dhe pas sa më krimtari të bukura, jetë gjata, sigurisht dhe i rezistofshin kohë, brabe. Unë falderoj shumë për ftesën që më banë dhe që me fute qik në të botën e familjes time, gjithësësi, si shtadhe e goca, po për ju theme dhe juve që unë e kam përdiqme punën në studio, dhe me thanë në qohëm në mëgjesherë, që shkojnë në studio dhe këthejmë në darkë. Kam plan të hapë një ekspozit të ashtë shpeti, për në vendlinën në Shkodrë, se vendlinje ime është Koplik, jam nga Malësia Madhe, po edhe për Shkodrën kam detyrime që edhe ato më kanë deruar mua, pasar në një tardë me mbase nga fundi verës, ose nga vjeshta, mbase kam qef edhe në Prishtinë, me që kam qenë një vit atje me studime, kam shokë e miqë. Besë do t'jemi sërisht për të
shfaqur të gjitha punimet, ekspozitat e tua, do të thonë, do të jemi tek pasdite dhe do të flasim sërish së bashku për projektet e tua. Faleminderit. Mirë, faleminderit shumë edhe njerëz që ishin në studio. Miq të dashur, do të kemi publicitet për të mbërritur në pjesën e fundit të programit me të ftuar në fundit. Dhe ashtu, po ashtu është artiste dhe ajo.